Tritolba nesës rivali të Aldo Bares. Një shpërthim i fuqishëm Tritoli ka ndodhur mbrëmjen e sotme në Lushnjë. Objektivi i këtij atentati ka qenë banesa 4-katëshe e Berti Taullaut. Berti Taullau është vllai i Sajmir Taullaut, një biznesmeni të njohur të cilit i janë bërë dy atentate më herët, ku dhe ka mbetur i plagosur. Familja Taullau njihet si rivale fort e Aldo Bares. Në vitin 2005, Baki Taullau, vllai Bertit dhe Sajmir Taullau të vra, ndërkohë që Sajmiri vllai i tij ishte dëshmitar në gjyq, ku ka dëshmuar dhe ka akuzuar për këtë vrasje grupin e Aldo Bares. Thank you.